për muzera, edhe po t'jeni të vëmendshëm, të lexoni. E shkruan atë. Pak diçiturat, po. Është donacion. Domethënë, ne këtë kulturë nuk i kemi, kulturë mecenati, do thoj që don që e kanë edhe ke do ta. Po pse nuk e bëjnë pra janë? Po pse nuk e bëjnë se bëjnë patriotin Robert? Shqiptarët bëjnë patriotin në ndeshjet e futbollit. Përse nuk e bëjnë Berti? Patriotin e bëjnë njerëz që nuk kanë asnjë vlerë për mendimin tim, se do patriot në me raste si thua që nevoje nuk është patriot. Patriot është ai njeriu i mirë që çdo ditë bën diçka me vlerë për komunitetin. E kupton që fokusohet ke gjërat me vlerë kur një individ ose një njeriu publik që promovon përmbajtjen që e pasurojnë, por dhe jo varfërojnë sferën publike. Neve pra ti e quan pa vlerë të gjithë këtë të kënduarit këngë në stadiume, të ngriturit, të bërit flamurin, kudo. Ajo s'është pa vlerë, ajo është anti-vlerë, është pak më rëndë se pa vlerë. Po t'ishe pa vlerë, do ishte ai hiç. Si e shikon në një tablo, karikatur? Është karikatur, është vulgaritet kjo lloj qëndrimi, gjoja nacionalist, nacionalista njerëz që flasin shumë. Po që duan shumë edhe. Po ti e ke Naimin, e kishe Naimin me unazën e Skënderbeut në dorë. Ti po sport. Ore Naimi e ka bërë atë qëllimisht dhe mirë e ka bërë. E ka vënë aty atë se për të na kujtuar ne për krenar, nuk e edhe vet kam pas unaza që kam dizenjuar vet me Shqiponjën. Edhe më pëlqen, por nuk e nxjerr si element patriotik se është turp. Unë s'kam pa një francez që thotë jam krenar që jam francez. Vërtet, si mund të jesh krenar ti? Po. Se je francez. E kundërta, e kundërta, shiko. Personale. Qartë. Ti, më fal ja, këtë do të them. E kundërta, shiko. Për kontributin që i bën ti Shqipërisë, jo për çfarë vjedh ti nga Shqipëria, çfarë ti jep ti Shqipëria. Shqipëria asgjë nuk na jep neve. As krenarist jep dot. Neve do i japim Shqipërisë jetën tonë që të kemi krenar për atë që bëm. S'ka krenari tjetër. S'mund të jesh krenar se ke fëmijë, gjithë kanë fëmijë, edhe qenë, edhe macet. Qartë. Do të them, krenaria vjen vetëm nga aktet e tua me vlera shumë të rëndësishme shoqërore. Pra nuk është një gjë e fituar, thua, komësia dhe etnia. Është një gjë të ka rënë fati të lindësh aty dhe është një rastësi. Rastësi. Po s'është merita jote, më. S'ke ti merit se shqiptar pa amerikan. Ti ke merit që e bëre Amerikën. Tjetë ajo që është.